të ne dhe Amerika do të mund nasi Kosovë, nuk do të zhdukëshim, nuk do të shuhëshim, por nuk besoj që do të ishim të jetu tash ku jemi këtë frimzim kështu. As si popull i lirë, as me frimzim dhe mund është lirë, ekonomi, zhvillim, shtetë ta onë në kej. Bajdeni është një president që e njeh Kosovën mirë, e njeh çështjen e Ballkanit, edhe kujtoj që por Kosovën po më qenë shumë më mirë. E donë drejtësien, i donë mislimant, shqiptarët. I korruptun nuk ka. Kjo është shumë demokratë maj mirë se kejtë. Se këtë Trumpi. Sa e ka thonë sirë të jo me Allah së në botë kërkoshit. Në mes në shqiptarëve në rajon, përgjithsisht ka pritje të mëdha nga Bajde për shkak të historisë së tij me Kosovën. Por besoj se këto pritje duhet pak të zbresin në tokë. Është e mira është se Biden është më i parashikueshëm si linjë më tradicionale e politikës amerikane në rajon. Por problemi i Kosovës i pazgjidhur mbetet, domethënë problem strukturor, ka pengesa strukturore. Dhe shumë çka do të varet nga ajo se sa kapital politik mund të harxojnë SBA-t në mbështetjen e Kosovës duke i pasur parasysh gjitha krizat e tjera me të cilat merren. Dhe dyta se sa do të ketë Kosova ide dhe leadership për të imponuar në këtë proces. Se Kosova siç është sot, do të thotë nuk ka nuk i sjell vetë asnjë pikë dhe nuk është një Kosovë të tillë Biden nuk mund t'i ndihmojë.